Jam shumë e sinqertë. Besoj shumë që një menaxher shumë e mirë. U? Jam djali i mirë. Një, një, maje, ka dale. Përtej asaj që të tjerët më njohin, unë jam. Ndoshta një menaxher i mirë ose një organizator i mirë. Oh! Unë jam një sportist i dalluar. Jam një shoqe shumë e mirë, një besnike e fjalës dhe besoj shumë që një menaxher shumë e mirë. U? Si agjent i shitjes i mirë. Kam qenë menaxher i mirë, jam agjent i shitjes i mirë, jam djali i mirë. Një, një, maje, ka dale. S'po pas, s'po. Cilën të tham është e vërtet. Jam shumë e sinqertë. Edhe nuk e kam qef me ma tepru shumë, se po ma teprun. Mirë, ka dale. Jam tani shumë e keqe. Faleminderit që na thire. Duroj shumë. Po, po, me siguri.